Mos shpesi, mos shih! Kam kutin tënde të maskerinave. Kam ketchup. Hape kutin. Okej. Hape ti. Le e shof nga reflektimi kamerës. O Fjena, po pse do? Why do you have to do that? Mirë, nuk e di është ketchup, vazhdo. Po ti sa po e pe? Nuk e pash, ti pash kapaku, mëse është mërë të ketchup. E pe po jo? Jo, ti pash një kapak, nuk e di a është ketchup. Okej. A janë ato gjërat brenda ke kutia? Po. Okej, nxjerr atë që është kështu çuj edhe kafshoj me dhëmb, nuk do të Jo, shoh. s'do e kafshoj me dhëmb, na shpifet. Mirë, bëj kështu. Ti e ke futur në gojë. A janë të lara këto? Të lara janë, thjesht bëj kështu. A je sigur që janë të lara? Po. Bëj më fort. Po që ti bëj më fort? Ti është shtyp. Po e shtyp, po, ko. Okej, dhe kështu. Okej, po e ven te tavolina, kthej kokën. Okej. Okej. Haj ketchupin. Tina nuk do e haj se je ti këtu dhe ti nuk do e shohësh Do e që po kthej e haj. kokën. Hëngra. Okej. Aty krujtësen e asaj te ke? Aha. Bëj kështu ke kutia. Tina, jo. Ti s'di që janë maskerinat e tuja, goce. E bën si për ke kutia. Si për kutis? Po. A unë e brenda brenda. Atë letrën që ka ketchupi rreth rrotull që i thot ketchup hiqe. Që ka ngjitur shumë fort. E sigurt je? Gjëje? Okej. Bëj prapë, mos ma hiq. Nxjerr atë gjën që ka brenda maskerina dhe bëj kështu. Si mund ta heq atë? Okej. Po e bën? Po e bëj një herë. Bëj prapë. Jo, s'do e bëj shumë herë. Një herë do e bëj. Unë mendoj që ti ke ketchup. Okej, unë mendoj që ti nuk ke maskerina. Ti mendon që unë nuk kam maskerinat? Po. 3, 2, 1. Se unë po mendoja, edhe në që se do thoja nuk i ke maskerinat, mora këtë. Që të të gënjeja. Pse? Bëja gaslight, se ka të njëjtën A e zhurmë. përdori ndonjëherë këtë? Jo, asnjëherë.